Për shëndetje në zënës të dashur, mirë se po takohemi për sëri. Sot, në lëndën e matematikës, do të mësojmë njësinë mësimore, mbledhja dhe zbritja e numrave. Kjo njësi mësimore gjendet në librin e matematikës, Matematika 2A, në faqe 40 dhe 41. Mësuesja art në orën e matematikës e shkroj detyrën në tabelë. 35 plus 7. Pastaj, për ta zgjedhur këtë detyrë, dole në tabel Dreni, Elda dhe Mira. Çka mendoni? Si e zgjodhen detyrën ata? Dreni e zgjodhi kështu detyrën. E shkroi në rresht 35 plus 7, dhe filloj të mblidhte njëshet me njëshe. E dini cilat janë njëshet? Pra njëshe e numri 35 është numri 5, dhe numri 7 tek mbledhori i dytë. Pra mbledhim 5 plus 7 bëjnë 12, por numrin 12 e shkruajmë kështu. Numrin 2 e shkruajmë pas barazimit, kurse numrin 1 e bartim në rendin e 10-sheve, pra përmbi numrin 3. Numrin 3, tani nuk kemi 10-shet tjera që ta mbledhim, por e mbledhim vetëm me atë numrin lartë. 3 plus 1 bëjnë 4, pra shuma e këti numrit, drenit i doli 42. Dreni pra e zgjodhi detyrën në reshtë. Vazhdojmë të shojmë se si e zgjodhi detyrën Elda. Elda i vendosi numrat, pra mbledhorin e parë 35 dhe mbledhorin e dytë 7, vendosi në shtyllë. I renditi në kolona, kolonën e njëshëve, në rendin e njëshëve, numrin 5 dhe 7, dhe në rendin e dhjetëshëve, numrin 3. Ajo filloi të mbledh njëshet njëherë. 5 plus 7 bëjnë 12, 2, dhe 1 e vendosi në rendin e 10-sheve. Ajo i mblodhi pastaj 1 plus 3 dhe vendosi numrin 4. Pra dhe asaj i doli shuma e këtyre dy numrave numri 42. Po çka mendoni, Mira, si e zgjodhi këtë detyrë? Mira bëri një rreth të madh. Në rreth e bëri edhe një vi. Ajo filloi të shkruante, të vizatonte rrethët. I vizatoi një nga një të gjithë rrethët derisa u bën 35 rreth. Pra, ajo i bëri 35 rreth në një bashkësi. Pastaj filloi të bëj edhe 7 rrath të verdhë. Pra Mira vendosi që ta zgjidhte detyrën në një mënyrë tjetër, duke i bërë numrat, mbledhorin e parë, numrin 35, në rrath, dhe mbledhorin e dytë, numrin 7, në rrath të verdhë. Në fund ajo e shkroi numrin 42 si shumë të këtyre dy numrave. Çka mendoni? Cila nga këto tri mënyra të mbledhjes e numrave është më e lehtë? Mënyra që e zgjedhi Dreni, mënyrën e Eldës apo të Mirës? Cilin do ta preferoni ju? Cilën mënyrë? Tani ju do ta hapni librin në faqe 40 dhe të filloni me detyrën e parë. Kërkesa e kësaj detyre është të gjejmë mbledhorin që mungon. Këtu janë paraqitur 5 shtëpi. Në kulmin e çdo shtëpie është paraqitur shuma e numrave. Kurse poshtë në çdo kat të shtëpisë është paraqitur nga një mbledhor. Diku është paraqitur mbledhori i parë e diku është paraqitur mbledhori i dytë.
Në shtëpinë e parë është paraqitur mbledhori i parë, kurse mungon mbledhori i dytë. Kemi numrin 18 plus 7 bëjnë 25. Po tash, kemi numrin 17. 17 plus sa bëjnë 25? Për ta gjetur këtë numër, ju mund ta zbritni. 25 minus 17 bëjnë 8. Kemi pastaj numrin, mbledhorin e parë, 16. Sa është mbledhori dytë për të bërë shuma 25? Është 9. Vazhdojmë tani me shtëpinë e dytë. Në shtëpinë e dytë mungon mbledhori i parë, kurse mbledhori i dytë është paraqitur në çdo kat. 7 plus sa bëj 27? Çka mendoni? 7 plus 20 bëj 27. 11 plus sa bëj 27? Bëjnë 16. 15 plus sa bëjnë 27? Plus 12. Shikojmë detyrën tjetër, në shtëpin tjetër, pra mungon mbledhori i dytë. Mbledhorët e parë janë paraqitur në shtëpin e tretë, kurse mungojnë mbledhorët e dytë. 16 plus 7 bëjnë 23. Po 15 plus sa bëjnë 23? Plus 8. 14 plus sa bëjnë 23? Plus 9. Pjesën tjetër të detyrës ju mund ta plotësoni në mënyrë të pavarur. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Njësojmë. Këtu duhet të mbledhim numrat, ta vendosim shumën, dhe pastaj prapat shumë ta mbledhim me numrin tjetër të radhës. Kemi numrin 16 plus 4 është baraz me 20. Shumën, pra numrin 20, e mbledhim me 8. Bëjnë 20 plus 8, 28. 13 plus 7, sa bëjnë? 13 plus 7 bëjnë 20. 20 plus 6 bëjnë 26. 18 plus 2 sa bëjnë? 18 plus 2 bëjnë 20. 20 plus 5? 25. Vazhdojmë me detyra tjera. 22 minus 2 bëjnë 20. 20 minus 3 bëjnë 17. Ju lumt. 23 minus 3 sa bëjnë? Bëjnë 20. 20 minus 8 bëjnë 12. 18 minus 8 bëjnë 10. 10 minus 8 është baraz me 2. Kolonën e tretë mundohuni ta bëni në mënyrë të pavarur. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Në këtë detyrë, ne duhet vendosim shenjat më e vogël, baraz ose më e madhe. Këtu janë paraqitur disa detyra. Shikojmë detyrën e parë. 13 plus 7 është ana e majtë e detyrës, është paraqitur një rreth, ku këtu duhet ta vendosim shenjën, dhe pastaj anën e djathtë të detyrës që është 7 plus 13. Së pari, gjejmë shumën e këtyre dy anëve dhe pastaj vendosim shenjën. 13 plus 7, sa bëjnë? Bëjnë 20. Po 7 plus 13? 20. Çka mendoni? Cilën shenjë duhet ta vendosim? Duhet ta vendosim shenjën baraz. Vazhdojmë detyrën tjetër. 29 minus 9 është ana e majtë e detyrës. Sa bëjnë?
bëjnë 20. 18 plus 8 sa bëjnë? Bëjnë 26. Cilën shenjë duhet ta vendosim? Vendosim shenjën më e vogël. Pra 20 është më e vogël se 26. Shikojmë anën tjetër të detyrës. 24 minus 3. 24 minus 3 bëjnë 21. 18 plus 3, ana e djathtë është? 18 plus 3 bëjnë 21. Cilën shenjë duhet ta vendosim tani? Tani, pra duhet ta vendosim shenjën barazë, sepse ana e majtë është barazë me anën e djathtë të detyrës. Kemi numrin 20 minus 11. 20 minus 11 është 9. Kurse 20 plus 1 është 21. Vendosim 9 më e vogël se 21, pra vendosim shenjën më të vogël. Dy detyrat e radhës përpiquni t'i zgjidhni vetë në formë të njëjtë. Vazhdojmë tani me detyrën e radhës. Zbulojmë rregullën dhe plotësojmë vargun. Këtu janë paraqitur numra 3, 6 dhe 9. Përsa është rritur numri 6 duke shikuar numri 9? Çka mendoni? 3 plus 3 bëjnë 6, pra është rritur për 6. 6 plus 3 bëjnë 9. 9 plus 3 bëjnë 12. Pra tani do të vazhdojmë të plotësojmë vargun pasi e zvulluam rregullën. Këta numra pra duhet të rriten me numrin plus 3. 12 plus 3 bëjnë 15. 15 plus 3? 18. 18 plus 3? 21. 21 plus 3? 24. 24 plus 3? 27. 27 plus 3? 30. Dhe 30 plus 3 bëjnë? 33. Shikojmë detyrën tjetër të radhës. Përpiquni që ta zbuloni rregullën. Është paraqitur numri 2. Për sa është rritur numri 5? Plus 3. Pastaj, numri 5 plus 3 është rritur dhe është bërë 8. Pra ju do të vazhdoni ta zbuloni rregullën edhe për detyrën e radhës ta plotësoni në mënyrë të pavarur. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Njësojmë dhe rrethojmë rezultatin e sakt. Në tabelën e parë janë paraqitur dy rreshta. Në rreshtin e parë është shpreha. 28 minus 4, 30 minus 17, 29 minus 6, 17 minus 11. Po shtyre në rreshtin e dytë është paraqitur rezultati. Për shprehjen, për shembull 28 minus 4, i kemi 3 rezultate, 3 numra. Por, vetëm njëri nga ta është i sakt. Ne duhet ta gjejmë dhe ta rrethojmë me laps. 28 minus 4, a bëjnë 11, a bëjnë 24, apo 18, pra bëjnë 24. 30 minus 17, a bëjnë 16, 13, apo 14? Bëjnë 13. 29 minus 6, bëjnë 13, 14, apo 23? 29 minus 6, bëjnë 23. 17 minus 11, sa bëjnë? 16, 12, apo 6? Bëjnë 6, ju lumt. Vazhdojmë me detyrën tjetër në faqen tjetër. Këtu, duhet të analizojmë, njësojmë dhe të plotësojmë. Janë paraqitur dy rrugë.
rruga me ngjyrë të gjelbër dhe rruga me ngjyrë të kuqe. Shikojmë, duhet të fillojmë nga numri 2, por çdo numër ne duhet të arritim për 2, plus 2, plus 2 e kështu me radhë. 2 plus 2 bëjnë 4. 4 plus 2, pra duhet të njësojmë dhe të plotësojmë. 4 plus 2 bëjnë 6. 6 plus 2 bëjnë 8. 8 plus 2 bëjnë 10. 10 plus 2 bëjnë 12. 12 plus 2, 14. 14 plus 2, 16. 16 plus 2, 18. 18 plus 2, 20. 20 plus 2, 22. 22 plus 2, 24. 24 plus 2, 26. 26 plus 2, 28. Dhe 28 plus 2 bëjnë 30. Rrugën tjetër me ngjyrë të kuqe, ju e plotësoni në mënyrë të pavarur. Por, duhet të arritni për 3. Do me thënë, 3 plus 3 bëjnë 6. 6 plus 3 sa bëjnë? Bëjnë 9. E kështu me radhë vazhdojnë detyrën deri tek numri 30. Vazhdojmë detyrën tjetër. Njësojmë. Në këtë detyrë, na jenë paraqitur disa para. Disa kartë monedha dhe disa monedha. Kartë monedhe kemi numrin 10, pra parat me 10 euro, kurse monedhat i kemi me nga 1 euro. I numrojmë tani sa para i kemi? 10, 11, 12, 13 dhe 14 euro. Plus, këtu na jenë paraqitur disa pika, ku prap ato janë nga 1 euro. Ne tani do i vizatojmë. Sa euro i kemi tani këtu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra, këtu do t'jene edhe 6 euro për t'u bërë 20 euro. Vazhdojmë detyrën tjetër. Prap i kemi disa para, kartë monedha dhe monedha. Kemi 20 euro dhe i kemi 4 nga 1 euro. Do më thënë 4 euro të paraqitura nga 1 euro. Që bëjnë 20 plus 4 bëjnë 24. Plus, edhe sa euro duhet t'i jashtojmë që t'na bëhen 30. Shikojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra, ne duhet t'i shtojmë edhe 6 euro për t'u bërë 30 euro. Dy detyra tjera mundohuni t'i plotësoni në formë të njëjtë. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Duke njësuar, gjejmë emrin dhe mbiemrin e matematikanit dhe intelektualit të shquar që kishte Kosova. Pra, ne duhet të gjejmë shumën dhe ndryshimin e këtyre numrave dhe anashtyre kemi nga një shkronjë. Ne duhet i vendosim shkronjat në vendin përkatës të numrat që janë paraqitur në mes të detyrës. 9 plus 8 sa bëjnë? 9 plus 8 bëjnë 17. 30 minus 9 bëjnë 21. 28 minus 3 bëjnë 25. 14 minus 6 bëjnë 8. 25 minus 9 bëjnë 16. 13 minus 7 bëjnë 6. 8 plus 7 sa bëjnë? Bëjnë 15. Dhe 9 plus 9 bëjnë 18. Tani, do të shkruajmë emrin e matematikanit të njohur shqiptar. Numri 21 ka shkronjen, cilën shkronje ka? Shkronjen I.
Shikojmë numrin 17. Cilën shkronjë ka në anën e djathtë? S. Po numri 6? Shikojmë në kolonën e dytë, ka shkronjën M. Numri 8? Cilën shkronjë ka? Numri 8 ka shkronjën E. Numri 16? Cilën shkronjë ka? T. Na doli emri Ismet. Shikojmë tani cilin bi emër na del? Tek numri 18 është shkronja D. Numri 8 ka shkronjen E. Numri 25 ka shkronjen H. Po numri 21 shkronja I. Numri 15 shkronja R. Numri 21 ka shkronjen I. Pra, na doli emri dhe mbiemri i matematikanit Ismet Dehiri. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësin mësimore nga lënda e matematikës. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!